Por e rëzikshmja, se nisa ta them që par e fushatës që do të ndërmari Zoti Berisha, është kjo lufta civile një i farë mënyre. Që ku të shihni një nën punës ose një zyrtarë partijës socialiste, ose shtetit, duhet të qëllonin si të jo, korruptuar. Jo, tërpërojeni, tha, jo qëllonin. Qëllonin me vezë, për shumë bulsa, për veljen e ka thënë literalisht, qëllonin me vezë, edhe me domate, se shë në trojë. Nuk është, nuk është, kene, po themi, po më rënaldo po, do po më po, Kjo është po, një shenjë revolt, e gjithë e si nuk është është parë, nuk është është parë vetëm të këne. Nuk, nuk është është parë që deputetet i marrë hedhin në koshat e plera populli e shprej revoltën kërë është revoltuar. Pa tjetër, pa populli e shprej revoltën kërë është i revoltuar, pa i thënë fare sa liberisha. Apo jo? Po nuk besoj se kemi arritur në atë stadë që nuk videmi pa panathirur në vjetë. Po nuk videmi sot mua të Sali Berisha ka pe hidhën kosh. Tani më falë, po tjetë për mua, mund të hedhën kosh nga atë mazhorancës, po të parin që hedhën kosh, që nesër është Sali Berisha, në kosh. Tani të bëjmë luft civile, ta një. bëjmë luft civile. Se për shumë mullu në hedhën kosh Sali Berisha, se në 21 janarë kam qënë 2 metra lartë plumbit. Dhe kam qënë student. Dhe nuk ja harrojë unë për baldo i ri, sepse nuk ma bën zemra se mund tisha një ndër ata që s'janë sot. Në këtë kuptim, kur nëzirë fjallën, du të kesh moral të nëzirë shatë fjallë. Dhe në qofë se me ndonë sa liberisha që ka moralin që të dali dhe të diskretitoj dhe të bëj aktet tila si të kesh zbritur dje nga qeli, Zoti e falë, por nuk me se sërë Sali Berisha i, po me po, Sali Berisha ka ndorë një gjë, dë bashkoj partin demokratike. Mundë dhe të në këto moment? A i mundë dhe në gjdo moment. U vetëm nuk, nëse largohet ai. Unë nuk besoj Mendoj, se, se. Lulzim Basha, Gazmend Bardhi, Çenën, gjithë ata që janë në krah të SBA-ve, le të themi, që mbajnë qendrimin e SBA-ve, do ishin kundër që Sali Berisha të ishte në Partinë Demokratike si senator. Të kishte një pozicion nderi aty. Dhe Partia Demokratike ka djem dhe vajza të jashtëzakonshëm që mund ta marrin me ide të reja, me frymë të re, krijojnë një ekip të ri, një program të ri dhe aty Edirama do të ketë punën pisk. Edi Rama nuk shqetësohet kur proteston sa liberisha, më. Edi Rama në shqetësohet që fëse dalim ne tre. Vëtëm tre veta dalim në përbalë, që kemi as një lidhje dhe kemi një, një, një kaos reale, a i shqetësohet për studentët, për armët kimike. Për këto shqetësohet Edi Rama, po që i deli sa liberisha, Edi Rama nuk shqetësohet, sepse fatkesisht kemi një opozit që nuk e ka moralin që dalit dhe të bëj moral, se selbi kjo është besushmëria fitohet me moral. Pas ta i vinë me radhë, me ekip, me platformë, me vizion e kështu me radhë.